Nusja e ngrënshme, e mbuluar e gjitha me diamante dhe perla. Një britanike ka bërë një tort gjigande të dasmës që ngjan nuses. Krijimi ishte i pabesueshëm dhe u ekspozua në një panajir dasmash në Dubai. Torta është vepra e stilistes britanike të modës Debbie Wickman, 36 vjeç, dhe është bërë duke përdorur 1000 vezë dhe 20 kg çokoladë. Nusja është krejtësisht e ngrënshme dhe është embulluar me 50 kg tantel të ngrënshme dhe e zbukuruar me 5000 lule të prera me shtiza me perla të ngrënshme. Torta në vetvete jo vetëm që duket mahnitse, por gjithashtu ajo është prodhuar nga përbërës të cilësisë të lartë. Përveç kësaj, torta e cila mori 10 ditë për të pjekur dhe dekoruar, ka 4 diamante 3 karaç, secili në vlerë të 15.000 dollarëve. E gjithë torta peshon më shumë se 100 kg dhe kushton rreth 700.000 euro.